Gratë, 5, 6, 7. Kjo është një pjesë nga testimi fizik për të gjithë aplikantët që duan të jenë në radhët e policisë së shtetit. Ky testim mbylli fazën e dytë të konkurimit ku morën pjesë 1040 të rinj. Ministri i Brendshëm Sander Lesha ju shpreh se ulje e moshës mesatare rrit kapacitetin e analizës dhe të hetimit. Pranimi i 600 kandidatëve të rinj në Akademinë e Sigurisë është investimi më i madh që policia e shtetit bën në kapitalin e saj njerëzor. Do pranohen 500 kandidatë, të cilët fillojnë patrullën e përgjithshme dhe 100 kandidatë të tjerë, të cilët pasi kanë mbaruar universitetin do të futen në policinë kriminale të vendit. Ky investim i rëndësishëm i qeverisë, i policisë së shtetit, është përpjekja më serioze e viteve të fundit për të rigjeneruar trupin e policisë dhe për modernizimin e saj. Studentët që do të kalojnë këtë fazë do të duhet të përballojnë edhe testin e tretë, atë psikologjik. Në fund të konkurimit, nga 1040 aplikant, vetëm 500 do të kenë mundësi të bashkohen patrullës së përgjithshme të policisë së shtetit.